Pasura e shtypit e kësaj të martë të datës 23 shkurt 2021 do të filloj pikërisht me gazetën shqiptare. Titulli i madh i gazetës shqiptare për sot është moratorium 12 mujor, Lulzim Basha ndalojmë gjobat ndaj biznesit. Kryetari i Partisë Demokratike prezanton planin gjatë një viti nuk do të kontrollohen më shumë se 10% e bizneseve. Kreu i Partisë Demokratike, vendimet e qeverisë do të ngrenë në bordin e transparencës fiskale, nuk do të lejojë asnjë operator offshore në tendera, gara dhe koncesione, çdo PPP do të kalojë në lup. Për më shumë në faqen 5 të gazetës shqiptare. Edi Rama, presidenti, ka braktisur zyrën. Ilir Meta propozoi ligj për kontrollin psiqik për kryeministrin. Kreu i shtetit, o me karta, o me shpata, do të votojmë. Pritet shtyrja e afatit skadimit të kartave të identitetit, Rama do shqyrtojmë propozimin e Partisë Demokratike. Për më shumë në faqen 23 gazetës shqiptare. Opinionet e ditës së sotme në këtë të përditshme, në faqen 20 nga Ndriçim Kulla, anarkia e rrezikshme e pandemisë. Në faqen 21 nga Ben Andoni, Partia Demokratike dhe përfitues, kujdes, mjaftu tallët me të përndjekurit. Eci mëtej me të tjera tituj, majoranca deputetet e opozitës sëre në listat e Partisë Socialiste, emrat dhe qarqet ku do të kandidojnë në faqen 4. Pandemia COVID-19 regjistrohen 1039 raste të reja, vdekjet mbeten të larta, 15 viktima brënda 24 orësh në faqen 10 dhe 11. Dosje Çan Derada shqiptare, poezia e panjohur e Lefter Çipës që do të çonte në burg në vitin 1972 në faqen 14 dhe 15. Studimi i ri i filmat e Kinostudios Propaganda po pasuri kombëtare në faqen 19. Fushata opozitës, partia agrar-ambientaliste, Agronduka, korupcioni rilindasve ngarkon shqiptarët me 450 milion euro gjob në faqen 3. Pasqyrë në shtypi do të vijoj tani me titujt kryesor të gazetës Panorama. Titulli i madh i kësaj të përditshme është lista me emrat Tërmeti, afati për të marrë parat në dorë në faqen 12 dhe 13. Strategjia e re, kush janë katër deputetët e opozitës parlamentare që do të futen në listat e Partisë Socialiste. Nga Tirana në Vlorë, përplasja e plotë mes Ramës dhe Metës për votën e 25 prillit për më shumë në faqen 3. Populli të ri në Shqipëri në shtëpi ose fillon gjakderdhja. Preq Zogaj rëfen takimin e Ramiz Alis me Sali Berishën. Keni 3 ora fat. Çfarë shkruan publicisti në librin Në fillimet për ditët pas rrëzimit të monumentit të Enver Hoxhës, thashë theme se Sulo Gradeci ka vrarë Nexhmien. Për më shumë në faqen 18 dhe 19 të kësaj gazete, në foto Ramiz Alia dhe Sali Berisha. Ditët e kujtesës, studiuesja nga Shtetet e Bashkuara, teatri dhe piramida, dy shembuj të krimit shtetror në faqen 8. Plani i opozitës, programi për biznesin, Basha, si do të hetojnë PPP-t, moratorium për gjobat në faqen 5. Para zgjedhjeve, Partia Socialiste kërkon në pezullimin e vettingut në polici në faqen 10 dhe vendimi Komisionit Qendror të zgjedhjeve përjashtohet Partia e Punës 40 subjekte që do karojnë në zgjedhje në faqen 2. Kur krahasimi Kurti Rama dëmton Bashën nga mentor Nazarko në faqen 17 është opinioni i parë i ditës sotme në gazetën Panorama. Nga Gron Gjekmarka i një mënyrë e thjeshtë për rikthimin e Ditmir Bushatit në faqen 16. Ku do të gjej parat opozita nga Jorida Tabaku në faqen 17 të gazetës Panorama. Ne do të vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Titulli i madh me karta dhe shpata drejt datës 25 prill. Presidenti Ilir Meta ka komentuar dje nga qyteti i Vlorës pengesat për pajisje me kartë identitetit të rreth 1 milion votuesve. Presidenti tha se me 25 prill qytetarët do të shkojnë me pasaporta, me karta, me shpata të votojnë. Kjo histori ka përfunduar, ka thënë ai. Kushdo që kërkon të demoralizoj, të duhet të lidh kokën me peshqir. Pjesëmarrja do të jetë historike, Shqipëria do ngrihet në këmbë, shqiptarët kanë kuptuar se fuqia e tyre është vota. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Koha Jon.
Fatos Lubonja, Edi Rama njeriu më i rrezikshëm që ka Shqipëria sot. Meta po reagon ndaj një kryeministri që keq përdor pushtetin në faqen 2. Prezidenti Ilir Meta, krye oligarku i Shqipërisë, nuk e frenon dot presidentin të mbroj kushtetutën dhe votën e lirë. Për më shumë në faqen 10. Mesazhi, letra e Ardian Lefter Çipës drejtuar Albin Kurtit në faqen 16. Emrat, deputetët që nuk dogjën mandate, do të kandidojnë në listat e Partisë Socialiste. Rama largon të gjithë socialistët më shumë në faqen 4. Incidentet rilindja fillon dhunën ndaj opozitës, nis dajaku elektoral në Tiranë në faqen 6. Plani i Partisë Demokratike për biznesin, Lulzim Basha, do të blokojmë kompanitë e parajsave fiskale, moratorium 12 muaj për jobat ndaj bizneseve në faqen 7. Vetëm 150 shtretër, Petrit Vasili, në spitali i Fierit, shëmbull i gjymtimit të shëndetësisë në faqen 8. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, qytetarët po kërcënohen në Elbasan, policia e shtetit është bërë vegël e tavolan ballës në faqen 6. Dhe kryetarja e LSI-së në Durrës, Kontiana Kuçi, të gjithë së bashku të shporin përgjithmonë në sektin e rilindjes më 25 prill në faqen 5. Historiku shkrimet më të mira në 30 vjet të gazetës Koha Jonë. Botuar më 26 mars 1998, Nikol Lesi, kryeministri, këshilltarët dhe ministrat. Ne do të ecim tani me titujt kryesor të gazetës Mapo. Titulli i madh i Mapos për ditën e sotme është Basha hetim për PPP-t, ndryshim rregullave për tenderat, plani antikorrupsion. Opozita e ka prezantuar dje planin për antikorrupsionin dhe mbështetjen e biznesit. Basha parashikon hetim të koncesioneve të Ramës dhe ngritjen e një agjencie speciale me partnerët huaj për zbardhjen e aferave korruptive, moratorium një vit për gjobat ndaj bizneseve dhe ngritjen e bordit të transparencës fiskale dhe një sistem transparent të drejtë për taksat. Opozita angazhohet për rregulla të rinj për tenderat, jo më një ofertues dhe përjashtohen kompanitë offshore. Për më shumë në faqen 3, në foto kryetari i opozitës mentojnë si për kryeministë. Në kryet gazetës Mapo, dosje histori genocidi grek ndaj banorëve të Çamërisë në vitet 1944-1945, në faqen 12 dhe 13. Bietes, beteja e pamundur e nënave të vetme për të siguruar një stre në Tiranë në faqen 2. Ditët e kujtesës, tranzicioni vazhdon edhe pse Shqipëria është në dyert e Bashkimit Evropian në faqen 5. Kosovë, vetëvendosja ka kushte për dialogun me Serbinë në faqen 14. Presidenti për partitë, kandidatët për deputet të mos kenë lidhje me krimin, ka thënë kreu i shtetit. Mesazhet forta, Ilir Meta, i përgjigjet e Ramës nga Vlora, presidenti armik i oligarkisë, gënjeshtra që është shndërruar në sistem në vendin tonë dhe akoma më shumë në Vlorë do të marë përgjigjen ballore, për më shumë në faqen 4. Në rubrikë sot do të keni dhe suplementin Mapo Ekonomi nga faqja 9 deri në faqen 11, mirëmbajtja 2017-2019, u shpenzuan 29 milion euro për gjendja rrugëve përkeqësohet. Redaksionale Mapo.al për ditën e sotme në faqen 7 titullohet një dozë vaksin, 15 ampula propagandë. Po ashtu komente të tjera në gazetën Mapo. Fillimisht nga Zef Zefi, në faqen 7, asadistët shqiptar duhen denoncuar për genocid. Në faqen 6 nga Imer Mushkolaj, fundi i votës Borç. Nuk mungon as sot rubrika Ngërç e Bujar Kapexhiut me digjiturën Çorientim nga lart. Ne do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Telegraf. Më 25 prill, Shqipëria do të ngrihet e gjitha në këmbë. Presidenti i Republikës Ilir Meta, me pasaporta, me karta, me shpata, shqiptarët do të shkojnë të votojnë për lirinë dhe dinjitetin e tyre. Referendumi do të përmbys me vot plebishitare oligarkin që rrjep dhe mashtron shqiptarët. Demokracia do të triumfojë mbi oligarkin dhe qytetaria mbi marrëzin. Presidenti ka vetëm një votë si çdo qytetar i këtij vendi dhe do të votojë për kushtetutën, ligjet dhe drejtat e njeriut. Shqipërisë
është Shqipëria është në Europë, e ardhmja i takon perëndimit në faqen 4 dhe 5 të gazetës Telegraf. Të tjera shkrime, gjykata kushtetuese më 3 mars, kushtetuesja vendos për padinë në lidhje me tjetërsimin dhe prishjen e teatrit kombëtar në faqen 9. Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha, programi për biznesin, PPP-t do të hetohen, do të kryojmë treg të lirë, blok për tendera kompanive offshore në faqen 10. Sondazhi për zgjedhjet në Korçë, Bulevardi i Korçës publikon rezultatet, Brajmllari LSI-s fiton 53% në 25 prill ndaj 47% të Peleshit të PS-s, për më shumë në faqen 8. Ka politika e ditës, disa zhvillime, profesor doktor Elmas Sherifi, Rama po bën edhe zëdhënsin, Teddy Blushi, braçe i hiq dorë nga marifetet me kartat ID, bandat e ridindes rezikojnë të futin vendin në trazira, presioni për vota drejtuesit e shkollave në fushatën e PS-s në faqen 2 dhe 11. Tjetër shkrim i rëndësishëm i gazetës Telegraf, fletë inxhinier Gjevair Ngjeqari, pse nuk flasin specialistët e infrastrukturës. Interesat e kujt përfaqësojnë ndryshimet e fundit të infrastrukturës dhe kush i urdhëroi prishjet në qytetet shqiptare. Fati i zi, sheshit Gungaç Skënderbej dhe pasojat e bllokimit. Pedonalia, dallandyshja nga Sorra e Beratit, ferobetoni në bregun ranor të Lungomares, tuneli si kufi detari i mbarimit të Mesdheut dhe trajtimi barbar i gjirit të Vlorës. Të gjitha këto në faqen 12 dhe 13 gazetës Telegraf. Dosje, fletë inxhinier Martin Cukalla, shkatrimi i minjerave, sot të hapësh një galeri në Memalijaj, duhen investuar 15 milion dolar. Aksidentet e shumta rritin pasigurinë në minjerën e Bulqizës në faqen 11 dhe 20. Rëfimet e Sulo Gradecit, babai i pavarësisë Ismail Qemali, ka qenë për herë të parë deputeti Skraparit. Ai ka firmosur aktin e pavarësisë si përfaqësuesi Tomoricës, i mandatuar nga populli i asaj zone. Janë ngjarja e plotë në faqen 16 dhe 17. Histori nga Luan Shtëpani, rëfimet e Xhelal Çulhajit, ish punonjës i ambasadës, si përndigjeshin diplomatët shqiptar nga shërbimet sekrete dhe urdhër aresti për vllain Enako Spiros në faqen 18. Shkrimet e ditës së sotme, komentet më saktë në gazetën Telegraf. Fillimisht, Perëndimi siguron një tjetër dosje për 25 prillin nga Angjëll Musaj, drejtori i gazetës Telegraf, në faqen 6. Të 12-të e pamjaftueshëm nga profesor Laurel Plasari në faqen 3 të gazetës Telegraf. Vjoj më tej me titujt e gazetës liberale, kompromis për kartat e identitetit, është titulli madhe kësaj gazete. Kryeministri ka pritur pozitivisht kërkesën e opozitës bashkuar për shtyrjen e afatit për kartat e identitetit që kanë skaduar në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit. Rama tha se çdo propozim i arsyeshëm që bën secila parti dhe që është në interes procesit zgjedhor është i mirëseardhur në faqen 23 në foto, është ministri i brendshëm, teksa bën foton propagandistike për kartat e identitetit. Basha do kalohet në lupë çdo koncesion dhe PPP. Programi antikorrupsion, kryetari i Partisë Demokratike, hetim të imtësishëm çdo kontrate në faqen 6. COVID-19 i merr jetën 17 vjeçarit nga Elbasani dhe një nënë të re. Në 24 orët e fundit, 15 viktima dhe 1039 raste të reja në faqen 4. Editoriali për sot firmoset nga Danilo Taino në faqen 7 dhe titullohet Italia dhe G20 për të vaksinuar gjithë botën. Po ashtu nga Joseph Joffi do të lexoni logjika gjermane e gazetësit Bosch në faqen 6. Opinion nga Imer Mushkolaj, fundi i votës Borg në faqen 6 gazetës liberale. E përditshmja fjala ka për titull kryesor zgjedhjet. Rama bie dakord me opozitën drejt shtyrjes së vlefshmërisë së kartave të identitetit. Qeveria është gati të përgatisë aktin normativ për të shtyrë afatin e vlefshmërisë së dokumentave të identitetit deri në 30 prill, me qëllim që të gjithë qytetarët mbi moshën 18 vjeç që nuk kanë një dokument identifikimi të vlefshëm të mund votojnë më 25 prill. Shkrimin e Fernanda Cenko se keni në faqen 2 të gazetës Fjalë. Bërin edhe 8190 vaksina nga Pfizer si pritet të shpërndahen. Për më shumë është në faqen 3 shkrimi.
A shpërsohet gjua mes Ramës dhe Metës deklarata deri në kërcënime në faqen 2. Po ashtu sot do të keni dhe suplementin e Smartës fjala histori, Conticiano, njeriu i regjimit që nuk ishte fashist, në faqen 9 deri në faqen 11 keni këtë studim. Kosova, kushtet televizies, vetë vendosje për dialogun me Serbinë në faqen 7, Bashkimi Evropian bie dakord për sanksionet të reja kundër Rusisë në faqen 6 dhe pse u besojnë njerëzit të lajmeve të rreme në faqen 7 të gazetës Fjala. Vijojmë tani me titujt e gazetës Standard, ikën fshehurazi natën, është titulli i madh i kësaj gazete. Presidenti jam armik i oligarkëve, në 25 prill pjesëmarrje historike Shqipëria do të ngrihet në kë. Meta i përgjigjet Ramës nga Vlora i demaskon fake newsin. Për më shumë në faqen 3 në foto kryetari i shtetit teksa bën këtë demaskim. Shqipëria e fundit për vaksinimin personalitetet, po për 82.000 të moshuar mbi 80 vjeç, çfarë do të bëhet? Ulen testimet, 1039 raste dhe 15 viktima në 24 orë, në faqen 6 dhe 7. Gati koncesioni i radhës, pas dursit në kulmin e pandemisë dhe krizës, qeveria do t'jap me PPP portin në Vlorë, në faqen 5. Denoncimi Agron Tufa, dy oficerët e sigurimit të shtetit që na garojnë në vetingun në faqen 12. OKB kritikon shtetet që po përdorin pandemin për të goditur opozitat Covid-i si pretekst në faqen 11. Shifrat e Ministrisë së Financave, qeveria konsumoi nga borxhi i ri 110 miliard lekë në 2020, mbi 37 miliard në dhjetor në faqen 4. Plani për biznesin Basha blokon në kompani të offshore, moratorium një vjeçar për ndalimin e gjobave në faqen 2. Nga koronavirusi, vdes 18 vjeçari, Covid i preku 100% mushkrit, pas lindjes ndëron jetë 32 vjeçarja në faqen 10. Opinioni ditës në gazetën Standard për sot firmoset nga shkrimtari Visar Zhiti dhe titullohet Im Zot Zef Simoni si e kujtoi nga Spaçi në faqen 12. Vjoj mëtej, terori i shkurtit 1951, Osman Kaceli, i biri 17 vjeçar Burgoset, ndërsa Enveri u hakmor duke pushkaktuar babaj në faqen 14 dhe 15. Si çdo të marrë, do të keni suplementin shëndet dhe estetik nga faqja 8 dhe në faqen 9, përzierja e pabesueshme që parandalon kancerin dhe problemet në veshka. Vijojmë tani me titujt e gazetës Tema, titulli madhë, Ilir Meta kërcënon gazetën Tema. Çmendet presidenti u atragoi un qefin më 25 prill, për më shumë në faqen 4 dhe 5 në foto kreu i shtetit. Kronologjia e sulmeve të egra të Ilir Metës nga Donald Ru, Lu dhe Romana Vlahutin deri te gazetarët dhe mediat kritike ndaj tij në faqen 3. Investigimi Amarbër Maltezi është investitor me 11 milionë gjysëm euro dhe 150% të tre kullave të reja në ish kompleksin Partizani, cila është origina e parave në faqen 6 dhe 7 të kësaj gazete. Dëshmia ish diplomatit nga darkat me Turgut Ozal dhe mbretin Juan Carlos u detyrova të bëja pun krau. E vërteta për gazideden dhe trafikun e kurdve, dosje në faqen 10 dhe 11 të kësaj gazete. Në krye të gazetës Tema, Ana e erët, kush është sheiku ultra i pasur i Dubajt dhe që ndodhi me gratë e ti në faqen 14 dhe 15. Vetot kulturore, një kërcënim i ri për antarësimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian, faqen 12 dhe 13. Antena brënda familjes, rubrika satirike e përdiqme e kësaj gazete, autokritike gazetës Tema, drejtuar Bilushit të Metës. Editoriali për sot firmoset nga Mero Baza dhe titullohet në bileksionet e gazetaris nga Idir Meta në faqen 8. Nga Imoza Dervishi dhe lexoni moda e mallkimit të ambasadorve në faqen 8 dhe 9. Gjithashtu, kush është simboli i përmetit nga Mitro Qela në faqen 9 të gazetës Tema. Shohim titujt e gazetës Koha, aratiset nga drejtësia,
opozita kërkon dorëheqje, përgjegjësi për zhdukjet Panam dhe Nishan. Nëse vërtetohet se ish drejtori i DSK-s me të vërtetë është arretisur, atëherë ky është një lëshim i policisë, jo i gjykatës dhe prokurorisë, dhe është e moralshme të kërkohet përgjegjësi nga udhëzit e policisë maqedone, gjithashtu edhe nga vetë ministri, thot juristi Andrej Bozhinovski. Opozita ka kërkuar dorëheqjet menjëhershme të ministrit Spasovski, ndërsa përgjegjësi penale të Zaevit dhe Ali Ahmetit. Kryeministri ndërkohë ka paralajmëruar që nëse konstatohen lëshime të cilido institucion, atëherë do të jepet përgjegjësi. Për më shumë në faqen 3. Drejtësia e paritur për Almirin në faqen 5. Navalni, emri që Putini nuk e përmend në faqen 9. Ballkani e kthen kokën nga lindja në faqen 6 gazetës Kohë. Turqia do të ndihmoj Shqipërinë me vaksina për më shumë në faqen 8. Në kryet gazetës Koa, Dar el Hadisë mbështetet edhe nga Komisioni për Fetë në faqen 2. Falje e kamatave për ujë po, për ujë jo në faqen 4. Edhe një kalë troje në mesin tonë në faqen 10. Analizë, po ashtu koha për mozaik nga faqen 12 dhe në faqen 13. E fundit gazet për sot, si për dit, është Panorama Sport Vllaznia, 320 milion lek për të shpëtuar sezonin. Rrezikohet licencimi për Europën, duhet bërë pa tjetër pagesa. Ekskluzive, borgji 1.6 miliard në tatime, klubi ende larg marveshjes në faqen 23 të gazetës Panorama Sport. Belica, Partizani, Kap Kreun, ja ku ndryshojmë nga sezoni titullit. Muça, e kritikoj, shpërthen Cardozo, më gjykon dikush që nuk më nje. Qinari dhe Asani në mod i duan Karabag dhe Aik Stockholm. Për më shumë në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete në foto pra Belica. Intervista Cikalleshi me Anglin bëjmë historinë në faqen 12 dhe 13. Kapiteni Ibrahimi mban në ankth kuksin humb Teutën në faqen 5. Tirana kthehet Orgeshej, por ka alarm në mbrojtje në faqen 3. Akuzon Bishdili, Lushnja ushit ndaj Egnatias. Ekskluzive flet presidenti i Besës e gjatë Bishdili, nuk e prisja u turpruan për 5 parat pista në faqen 11. Skënderbeu, Taipi, Ahmata i But, Memeli nga ka bërë agresiv në faqen 7. Në kryet të kësaj gazete, sot kthehen ndeshjet e Champions League-s, 1-8, Flik, Lazio në Europë, jemi një tjetër Bayern. Atalanta Real, Benzema nuk ja del, fërkon duart Berat Gjimshiti në faqen 16 dhe 17. Juvja e treta, 78 viktima në karierë, Ronaldo shtyp krotonen në faqen 19. Inter i pari pas 23 javësh, Conte nuk e fal titulli në faqen 20 dhe 21. Po ashtu, Milan Pioli do të nëroj skem Ibra shumë gabime në derbi në faqen 22. Këto pra ishin titujt kryesor të gazetave për sot.